Me nisjen e muajt tetor kemi hyrë zyrtarisht në muajin e sensibilizimit të kancerit të gjirit. Fjongoja roz është simbol i këtij muaji që i kushtohet ndërgjegjësimit për zbulimin e hershëm të kancerit të gjirit. Mjekja onkologe Dhurata Tarifa thot për Report Televizion se kanceri i gjirit është një sëmundje kurueshme nëse zbulohet në stad të hershëm. Është një kancer shumë i trajtueshëm, me shumë shpresë, dhe që sigurisht është e lidhur dhe me stadin në të cilin paraqitet pacientja. Sa më i mirë të jetë stadi, sa më i hershëm të jetë stadi, aq më e mbijetuar do jetë kjo grua. Pacientët duhet bëjnë vetë kontrollin, i cili është një kontroll që fillon që në moshën 30 vjeç e lart, dhe sidomos gratë mbi moshën 50 vjeç kanë të detyrueshme të bëjnë mamografinë 1 deri në 2 vjet. Mjekja thotë se këtë grupi risku të lartë bëjnë pjesë gratë që kanë të afërm të prekur nga kjo sëmundje. Janë dhe një grupi risku të lartë që janë gratë që kanë histori familjare të afërt, që kanë nënën, tezën, motrën, pra lidhjen e parë. Këto që janë gratë e risku të lartë, të cilat duhet kenë një përkujdesje më të shtuar se gratë se grupi tjetër i grave. Gjatë viteve të fundit ka një rritje të sensibilizimit të grave për kontrole më të shpeshta tek mjeku. Vitet e fundit vjet re një rritje e ndërgjegjësimit të këtyre grave. Sensibilizimi duhet jetë si në popullsinë qytetare dhe në popullsinë rurale. Dhe në fakt ka një rritje, por më shumë duhet ketë një rritje të sensibilizimit sidomos për popullsinë rurale. Por theksoj që vitet e fundit ky sensibilizim dhe për popullsinë rurale është rritur. Për 8 vite me radhë, Report Televizion bëhet pjesë e fushatës sensibilizuese për ndërgjegjësimin e kancerit të gjirit, për të kujtuar çdo grua që kontrollet tek mjeku shpëtojnë jetë.